Përshëndetje nëzënës të dashur. Unë jam mësuesja Fatlinda Lojqi. Sot së bashku, nga lënda e edukatës qytetare, do të mësojmë njësin institucionet e kulturës. Pra, hapni librin bazë, faqen 127 deri tek 129. Cilat janë institucionet kulturore? Institucionet kulturore përfshin muzet, galeritë e arteve, bibliotekat, kinemat, teatrot. Çfarë rëndësie kanë për zhvillim kulturor këto institucione? Duke vizituar këto institucione, njerëzit kuptojnë më mirë ndryshimet kulturore, një mundësi e mirë që qytetarët të informohen dhe njëkohësisht të përjetojnë momente të bukura. Pra, disa prej jush pëlqejnë të shikojnë filmat të ndryshëm dhe vizitojnë kinemat. Disa preferojnë që aktorët t'i shohin drejt për drejt në skenë, duke luajtur rolet e tyre. Këtë u mundëson teatri. Një pjesë njerëzish pëlqejnë pikturën, skulpturën apo fotografitë dhe vizitojnë galeritë e arteve të bukura. Atyre që u pëlqen të lexojnë, zgjedhin biblioteken. Të tjerët vizitojnë muzet historike për të parë trashëgiminë kulturore që e lanë të parët. Duke vizituar këto institucione, njerëzit mësojnë për kulturën e kombit të tyre, por edhe kulturat e popujve të tjerë. Detyr shtëpie. Pra, detyr shtëpie, keni detyrën 1, faqen 129, numëroni ndonjë institucion kulturor nga rrethi juaj apo më gjerë. Faleminderit, miru pafshim!